Projekti i parë, më thonë, familja Manaferra, besoj të dini çka janë. Po, Manaferra, pa tjetër. Edhe ka dolë Babi, kam lidhë, edhe kam realizu projektet e para dhe më thonë të mijat, në vitin 2020. Më falë, do me thënë, keni mbledhur Manaferra dhe me ato të ardhura, ti ke realizuar projektin? Po. Bravo. Një rast të... Ja, tani ngelesh, hesht. Tani skeqër. Skeqër thua, dhe pastaj shikon një djalë të ri, shikon Lukin, i cili e di sakrificën e prindërve, dalin mbledhi Manaferra për të realizuar dëshirë në ndrën e fëmijës të tyre, a i fëmi i vetëm dojë që të ndimoj familjen dhe të punoj si fatorinë, ndërkoj që të përbaloj shpenzimet edhe si djalë i ri, të përbaloj dhe jetesë me familjen. Qëfar mendojnë ata për këtë lojetesë që ti ke zgjedhur të bësh? Po, zakonisht që çdo prind nuk ka të qef asnjëherë më po keq. Pa tjetër. Edhe, në fakt, Babi më ka bo, unë punoj, më t'i realizu projektet të tua. Po, i dash Babi, ti më shë punu veç pak në sa për neve, familje, e për projektet mirë në vetë.